Përshëndetje të dashur miq. Sot do të bëjmë një mësim tjetër të shkurtër për përdorimin e parafjalëve të vendit, prepositions of place, të cilat i përdorim në jetën e përditshme, por që shpesh na ndodh që të mos i përdorim sakt. Atëherë nuk do të përdorim shumë parafjalë vendi, do të përdorim ose më saktë do të flasim për ato më të përdorshmet. Ti shkruajmë tabel. Atëherë ti marrim me radhë. Ne tashmë kemi bërë mësim enkas për përdorimin e tyre, por sot ti shpjegojmë pra disi më qartë pra me figura. Atëherë të marrim shpjegimin dhe përkthimin. On do thot mbi. In do thot brenda. Under do thot poshtë ose nën. Between midis. Next to ngjitur. In front of para. Opposite përballë. Beside anash. On the left në të majt. On the right në të djathtë. Behind pas. Above mbi. Atëherë nëse e vu të re, on përkthehet mbi, por edhe above përkthehet mbi. Që të bëjmë saktësimin se kur përdoret njëra dhe kur përdoret tjetra, do të vazhdojmë më poshtë. Atëherë, unë po vizatoj një figurë geometrike dhe në bazë të saj do të bëjmë pra dallimin e tyre. Atëherë kemi një drejtkëndësh të vogël dhe unë do të përdor një rreth të vogël pra për të saktësuar përdorimin e tyre. Në qoftë se rrethi i vogël do të jetë këtu lart, atëherë do themi the circle is on the box. Po e supozojmë që kjo është kuti pra. The circle is on the box. Rrethi është mbi kuti. Pra çfarë do të thotë? Do të thotë që rrethi ndodhet mbi sipërfaqen e kutisë dhe për këtë arsye përdorim on. Pra on the box. Në qoftë se rrethi është anash dhe është ngjitur me kutin, atëherë përdorim next to. The circle is next to the box. The circle is next to the box. Në qoftë se rrethi ndodhet poshtë kutisë, atëherë përdorim under. The circle is under the box. The circle is under the box. Pra rrethi është poshtë kutisë. Në qoftë se rrethi ndodhet diku këtu, që nuk është domosdoshmërisht pra ngjitur si rasti i next to, atëherë përdorim beside, anash. The circle is beside the box. The circle is beside the box. Pra është anash. Atëherë kemi rastin e fjalës between. Në këtë rast do të na duhet të vizatojmë dy kuti të tjera dhe rrethi do të ndodhet midis kutive. Atëherë në këtë rast themi between. The circle is between the boxes. Pse? Sepse janë dy kuti dhe automatikisht do të kalojnë në numrin shumës. The circle is between the boxes. Rrethi pra ndodhet midis kutive. Atëherë kemi parafjalën tjetër in front of, para. Në qoftë se do të bënim në figurë 3D pra katrorin, do të thonim që pra zërë sikur rrethi është në këtë pozicion, ndodhet para, pra do të themi the circle is in front of the box, që do të thotë para. Pra edhe njëherë, the circle is in front of the box. Në qoftë se rrethi do të ndodhet pas kutisë, pa e bëjmë gjysmë rrethi dhe me vjet ndërprera për të dhënë idenë pra që rrethi ndodhet pas kutisë. Atëherë do të përdorim behind. The circle is behind the box. The circle is behind the box. Pra rrethi ndodhet pas kutisë. Atëherë në qoftë se dy kutit do t'i emërtojmë me shkronja, pra box A and box B, kutia A dhe kutia B. Atëherë çfarë mund të themi? Box B is on the right of the circle. Kutia B është në të djathtë të rrethit.
Box A is on the left of the circle. Kutia A është në të majt të rrethit. Pra, on the left, dhe box B është on the right. Pra, dhe njëherë, box B is on the right of the circle. Kutia B është në të djathtë të rrethit. And box A is on the left of the circle. Kutia A është në të majt të rrethit. Kemi fjalën above. Above, do thot mbi. Por ku është ndryshimi? Nëse on qëndronte mbi sipërfaqen e kubit në këtë rast, katrorit ose kutis, pra mbi kuti, atëherë above mund të jetë këtu, mund të jetë dhe këtu, pra është mbi sipërfaqen, por jo domosdoshmërisht ngjitur me sipërfaqen e kutis. Pra, the circle is above the box. Ose mund të themi, the sky is above us. Qielli është mbi ne. Pra, ndryshimi i vetëm ky është, on do të thotë mbi dhe bëhet fjalë që është ngjitur me sipërfaqen e objektit për cilin bëjmë fjalë, ndërsa above do të thotë mbi, por jo ngjitur me sipërfaqen. Atëherë na mbetet dhe opposite, që do të thotë përballë. Në qoftë se të dyja kutit pra do të ishin në këtë lloj drejtimi, do të ishin përballë njëra tjetrës, atëherë do të thonim box A is opposite box B. Kutia A është përballë kutisë B. Edhe një herë, box A is opposite box B. Kutia A është përballë kutisë B. Edhe një herë të bëjmë një përsëritje të shpejtë. Nisur me përkthimin. On do të thotë mbi, që do të thotë mbi sipërfaqen e objektit. In do të thotë brenda. Mund të themi këtu, the circle is in the box. The circle is in the box, pra rrethi është brenda kutisë. Under do të thotë poshtë ose nën. The circle is under the box. Rrethi është poshtë kutisë. Between, midis. The circle is between box A and box B. Rrethi është midis kutisë A dhe kutisë B. Next to. The circle is next to the box. Rrethi është ngjitur me kutinë. In front of, para. The circle is in front of the box. Rrethi është para kutisë. Opposite, përballë. Box A is opposite box B. Kutia A është përballë kutisë B. Beside do të thotë anash. The circle is beside the box. Rrethi është anash kutisë, jo domosdoshmërisht ngjitur siç është rasti next to. On the left do të thotë majtas. Box A is on the left of the circle. Kutia A është në të majtë të rrethit. Box A is on the left of the circle. Kutia A është në të majtë të rrethit. Behind do të thotë pas. The circle is behind box B. The circle is behind box B. Pra rrethi ndodhet pas kutisë B. Above do të thotë mbi, por jo ngjitur me sipërfaqen e objektit. The circle is above the box. Por mund të ishte edhe këtu, mund të ishte edhe këtu, dakord? Këtu, këtu, jo ngjitur me sipërfaqen e objektit. Atëherë shpresojmë që ti keni më të qarta përdorimet e tyre. Ju falenderoj dhe dëgjojmë në mësimin e radhës.